mbretit të dashur nxënës. Shpresoj që të jeni mirë me shëndet. Mirë se po takoheni me mua mësuesën Jehon. Sot jemi së bashku për të mësuar në lëndën shoqëria dhe mjedisi. Njësia mësimore të cilën ne do të zhvillojmë është: kam të drejtë të shprehem. Të dashur nxënës, ditën sot po e fillojmë me një thënie. Fëmijët mësojnë atë që jetojnë. Nëse një fëmijë jeton me kritikë, mëson të dënoj. Nëse një fëmijë jeton me urrejtje, mëson të luftoj. Nëse një fëmijë jeton me turp, mëson të ndihet fajtor. Nëse një fëmijë jeton me tolerancë, mëson të jetë i durueshëm. Nëse një fëmijë jeton me inkurajim, mëson të ketë besim. Nëse një fëmijë jeton me lavdërim, mëson të vlerësoj. Çfarë janë të drejtat e fëmijëve? Të drejtat e fëmijëve përbëjnë bazën e lirisë, të drejtësisë dhe të paqes. Të gjithë njerëzit lindin të lirë dhe të barabartë përsa i takon dinjitetit dhe të drejtave të tyre. Të drejtat e njerëzit dhe të fëmijëve në veçanti janë universale, derisa të mos cenohet drejta e personit tjetër. Në vazhdim nxënës, kemi të paraqitur disa dokumente të cilat flasin për të drejtat dhe liritë e fëmijëve. Një ndër dokumentet kryesore është Deklarata Universale të Drejtave të Njeriut. Kjo deklaratë është shpallur nga Asambleja e Kombeve të Bashkuara me 10 dhjetor të vitit 1948. Pastaj kemi Deklarata të Drejtave të Fëmijëve. Kjo deklaratë është shpallur nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s me 20 nëntor të vitit 1959. Konventa mbi të drejtat e fëmijëve. Ky dokument u pranua nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s me 11 nëntor të vitit 1989. E drejta për shprehje. Të gjithë fëmijët kanë të drejtë të shprehen në mënyrë të lirshme. Fëmijët kanë të drejtë për të menduar dhe për të shprehur pikëpamjet të tyre përmes komunikimit verbal, jo verbal, me shkrim dhe në mënyrë artistike. Si duhet vepruar nëse një fëmiu i mohohet të drejta që të shprehet të lirshëm? Duhet kërkuar ndihmë nga personat e tjerë mbështetës dhe të arrihet me përpikmëri implementimi së drejtës për shprehje të lirë. E drejta për kujdesin shëndetësor. Të dashur nxënës, çfarë po shohim në foto? Po shohim disa fëmijë të cilët kanë shkuar për vizitë tek doktori fëmijëve ose pediatri. Fëmijët shprehen lirshëm gjatë vizitës të pediatri. Kujdesi shëndetësor është të rësia masave dhe veprimtarive të ndërmarra nga institucionet të kujdesit shëndetësor, punonjësit shëndetësor dhe shtetasit, me qëllim përmirësimin e mirëqenies fizike, mendore dhe sociale të fëmijat. E drejta për arsim. Çfarë po shohim në këtë ilustrim nxënës? Po shohim disa nxënës në klas, një detyrë të paraqitur në tabel. Po në fotën e radhës? Po shohim disa fëmijë duke luajtur. Këto po vërejmë që i kemi edhe dy fëmijë me nevoja të veçanta, por që janë pjesë e shoqërisë. Fëmijët shprehen lirshëm mendimet në shkollë gjatë komunikimit. Fëmijët kanë të drejtë për arsim fillestar falas. Gjithashtu,
mundësohet edukimi më tejshëm për të gjithë fëmijët. Fëmijëve me nevoja të veçanta duhet ofruar ndihmën e përshtatshme për zhvillimin e potencialeve të tyre. E drejta për lojë. Në ilustrimin e radhës, çfarë po shohim? Po shohim fëmijët duke luajtur. Të dashur nxënës, gjatë lojës, a keni ju të drejtë që të shprehni mendimin tuaj se cilën loje përzgjedhni për të luajtur? Po, fëmijët shprehin lirshëm mendimin gjatë përzgjedhjes së lojës. Loja është aktivitet shoqëror dhe shprehje e lirë. Përmes lojës, fëmijët realitetin e transformojnë në imagjinat dhe në atë mënyrë mësojnë që të ballafaqohen me sfidat reale të jetës. E drejta për mbrojtje. Çfarë po shohim në ilustrimin e radhës? Po shohim një veprim të gabuar për fëmijë, sepse janë duke kryer punë të rënda fizike dhe kjo është e ndaluar. Se cili fëmi ka nevoj për një dorë që t'i shtrëngon dhe të ndimoj në jetë. Fëmijat shprehin lirshë mendimin për punët që pëlqejnë të realizojnë e që janë në përshtatshmëri me moshën e tyre. Fëmijat gëzojnë të drejtën që të mbrohen nga shfrytëzimi ekonomik dhe nga kryerja e çdo pune që paraqet rreziqe, që cënon edukimin e ti, ose dëmton shëndetin apo zhvillimin e ti fizik, mendor, shpirtëror, moral ose shoqëror. Të dashur nxënës, shpresoj që njësia mësimore të shprehem lirshëm ishte njësi e kuptueshme për ju. Gjithashtu uroj që të shprehni lirshëm mendimin kudo që të jani. Detyrë në shtëpi keni që, sipas dëshirës, të paraqesni disa të drejta të fëmijëve. Unë ju përshëndes, duke ju uruar shëndet dhe suksese. Miru takofshim.